Islami ndërmjet lindjes e përndimit Arti dhe religioni Mirë botë gjitha këto përpjekje, pa marë parasysh se në mënyrë të pashmangshme janë të pasukseshme dhe të pakryra, shpijen nga njohje e fshehur e lidhjes esenciale të artit dhe religionit. Poezia është fryt i prekjes e shpirtit me realitetin, që është vetë i pashpreshëm, dhe me burimin e tij, Zotin. Maritian. Çdo poem karakterin e vetë të pastër poetik ja ka borx pranis rrezatimit dhe efektit bashkues të një realiteti misterioz, të cilin e quajmë poezi të pastërt. Ati Bremond në poezinë e pastërt. Poezia shfaqet si njohje e drejt për drejt për fshektësin e të mërshme të cilën jeta jon, e rëmbyër nga fshektësia kozmike, ja parashtron vetë vetës. Roland de Peneville, përvoja poetike. Poeti është i shendi që zbulon qelsin e kremteve të dikurshme. E Rembo. Arti si krijim dhe veçan poezia si mënyre e egzistimit, synojnë të bëhen një forum që zëvëndëson të shenjtën. qoftë kuru paracitet si njohje ose si zbrazje e jetës, ato dyja për një herësh, poezia në gjdo mënyrë e ngre njëri mbi kauzalitetin njërzor të ti, a jo bëhet dhe primtari, pikon. Shumica e njerëzve zdo të kishin opinion për piktur, për skulptur, për letërsi, më shumë se çka kanë për arkitektur, sikur para errësirës së pafundësisë, me ndonjë lindje, me ndonjë vdekje ose madje me ndonjë shëmbullim, nuk do të shfaqej sa do e mjegulluar ndjenja e transcendencës mbi të cilën themelohet çdo religion. Malro, zërat e heshtjes. Shumica konsiderojnë se romanet e Kafkës mund të kuptohen si parabola religjioze, ndërsa vetë kafka thoshte se pyetjet e veta i merë si një loj urate. Gjithësia është përplot shenja që ne si kuptojmë, Franz Kafka. Njerin dër surrealistët e njohur, Michel Lery, thotë, nuk besoj më në asë gjë, si do qoftë jo në Zotin, ma në asë një bot tjetër, mirë po me knajqësi flitja për absolutin, për amshuesin, në mënyrë të pa qartë shpresoja se mrekulia poetike do të ndërmjithsoj që të ndërrojt gjithë shka edhe se do të hyjë në gjallë në amshu shmri, duke nga dhënjër fatin e njëriut me ndihmën e fjallës, koha e njëriut. Qoftë kështu o qoftë ashtu, fjala është për synimin e njëjt njërzor. Dalimi që ndronë vetëm se cila nga këto qështje vihet në qëndër, veç e veç. Religioni vuri amshu e shmërin dhe absolutin, morali mirësin dhe lirin, kurse arti njeriun dhe kriimin. Në instancën e fundit, të gjitha këto janë aspektet të ndryshme të realitetit i njëjt, të njëjtë të branqëm, të shprehura dhe të parandjera me gjuon që mbasa është e pamjenftuëshme. Mirë po tjetër, nuk në mbetet në dispozicion. Në femel të religionit dhe të artit, që ndron uniteti i stërlasht. Drama është edhe nga aspekti tematike historik me origjinë religioze, kurse tembujt janë teatrot e para me aktor, kostume dhe publik. Përgjithsisht, dramat e para u kryuan si dramarite në Egjiptin e vjetër në kufirin dërmjet mileniumit të tret e të dytë para e re. Drama e famshme antike u zhvillua nga kënga korale, për nder të Dionisit. Teatrot atrot ndërtoheshin pran tempullit të Dionisit, shfaqet mbaheshin në kremtet e Dionisit dhe vlenin si pies e lavdimit zotit, blok. Origina rituale e teatrit, si dhe e tër kulturës, është i ashtë gjdo dyshimi dhe për këtë egzistojnë argumente të qarta edhe parimore edhe historike. Drama e jo teologjia, është mënyra për të shprehur problemet e vërteta religjioze dhe etike të njerëzit e të njerëzimit. Në mask ndihet qartazi natyra e saj dualiste, e cila sugjeron religionin e dramën njëkohësisht. Gjithashtu, piktura e parë, shtatorja, kënga dhe loja ishin pjesë përbërëse të rritit, dhe tek më vonë këto forma undan nga kulti dhe filluan të egzistojnë në mënyrët pavarur. Kur njeri u i egr pikturon të shtazën që të dëshiron të të gjuaj, ma e gjahot, për të pikturimi ishte një forme kultit e uratës. Rënjët e baletit të famshëm japonez Gigaku arrin në të kaluar në largët si pas besimit të japonezve në kohën e kryimit të botës. Këto lërat lashta në të vërtet ishin përzjerje e këngës e valës dhe e mimikës dhe paraqitnin simbolikisht ngjarjet metafizike në për të cilat kalonin shpirtrat e të vdekurve. Edhe për nga lashtësia, edhe për nga tema, këto lojra formojnë diqë të përbashkët me religionin. Në traditën e vjetër arabe, para islamike, ndeshim poetin si personalitet të privilegjuar. Shair, i cili fuqin e vete merë nga lidhja me forsat magjike, fjalët e të mërshme e të madhërishme të poetit kishin fuqim e cila është në gjendje të ruaj atë shkatëroj jetën. Gabriel Zajda, para ca kosh, bëri një zgjedhje të mrekulueshme nga poezia indian dhe meksikan dhe në parathënje e librit shkruan se karakteristika e përgjithshme dhe e përbashkët e poezisi indian dhe meksikan është simbolizmi i jetës amshuushme, kurse raportin da i totemit, bimës kafshës të kuris natyrore, ka të gjithë një shëndrojët në rritë magjik, religios. Uniteti i artit dhe i religionit mund të shpjegojë shpjegoj e njohur të këngës e këngëve, si tekst i pastrë laik me vlerë të lartë artistike që u gjendë në përmbajtjen e Biblës. Në qofë se ndarje të reptë në dërmjetë religionit dhe artit, shpjegime s'ka. Në qofë nuk bëni ndarje, problemi më njënojt dhe sëmbetet asgje për tu habitur që kënga e këngëve u familiarizua brënda një shkrimi religioz. Të ke fundit, kjo është enigm vetëm për analitikët e Biblës. Besimtarët e Biblës në këtë mes nuk kanë as njëherë problem. Arti është fëmi i religionit, si që është shkenca fëmi i astronomisë, Bergson. Nëse dëshiron të jetoj, arti do t'i rikthejet gjithë një burimit vetë, dhe, si që shojim, këte edhe bën. Arkitektura në të gjitha kulturat pa dalim shkallën më të lartë të frumëzimit e arriti në tempuj. Kjo gjev lën njësoj, por tempujt në Indi dhe në Kambodjë ambi 2000 vjetë të vjetër. Për gjamita në mban botës islame, për tempujt në përgjunglat e Amerikës para Kolumbiane, sikur edhe për kishat dhe kapelat e shekullit të 20 anë kënd Evropës dhe Amerikës. Asnjëri nga ndërtuesit dhe arkitektët e mëdhenj të kohës së sotme si i shmangur kësaj sfide. Frank Lloyd Wright ndërton sinagogën Beth Shalom në Elkins Park të Pensilvanis. Le Corbusier Notre-Dame de Haute in Ronchamp e përfunduar më 1955 dhe manastiri Domenikan në Evre në Francë. Mies van der Rohe, kapele në Institutit Illinoisit për Teknologji më 1952. Alvar Aalto, kishën luterianë në Vuokenski në Finland, 1959. Wallace Harrison, kishën e parë presbiteriane në Stamford, 1959. Philip Johnson, Temple Knesset Tifert Israel në New York, 1959. Rudolf Landi, kishën luteriane të shëmpalit në Sarasot të Floridos, 1959. Oscar Neymar kisha e shën Franceskut të Asizit në Papulhi të Brazilit Eduardo Toroja, Herald Chapel in Pirinet, 1922, Felix Candela, kishën la Virgin, Mila Grosa, në Meksik, 1953, tje. Liste e tërë do të ishte të pregjatë, me ndërtimin e palothëshmë të tempujve, arkitektura edhe pse nga gjitha degë të artit më funksionalja e më pak shpirtrorja, dëshmonë karakterin e vetë sakralë. Borgjin e artit më shesha zi ja ktheu për mes pikturës, plastikës dhe muzikës. Veprat më të mëdha artistike të rilindjes, thue se pa përjashtim, trajtojnë tema religioze dhe gjethën mikpritje pritje prindërore në për të gjitha kishat anë kënd Evropës. Cila kish një Italia në Holland, sësh një kosisht edhe galeri? Pikturat dhe skulpturat e Michelangelo's paraqesin një loj vazhdimi të krishtërimit, unë gjili në njyra dhe ngur. Islami ndërmjet lindjes e përndimit Dy kriju më të mëdhej muzikor të shekullit të njëzet, Debussy dhe Stravinsky, kriojnë vepra me përmbajtjet qartë religioze. Debussy, vuetjet e Shën Sebastianit, Stravinsky, sinfonia e psalmeve, mesha dhe Canticum Sacrum, ndërsa Shagall punon 15 pikturat e veta të mëdha mbi tema biblike. Edhe përfaqësuesi i avangardës muzikore të viteve 50 të këtij shekulli, kompozitori i madh, pianisti Oliver Messiaen, krijon një sër veprash të inspiruara nga meditimet religjioze. Për shembull, 20 pamje të fëmirisë së Krishtit. Baletet e Maurice Bejartit, krijuesit më të madh bashkohor në këtë lëm, baleti i shekullit 20, Ato më imprensivet janë inspiruar nga mitologjia Wagneriane dhe nga mistika e lindjes largët, për shembol baletet Baudelaire, Baktët, nga dhënjësit e tjerë. Bondriani, njeri nga themeluesit e pikturës abstrakte, ishte antari i shoqatës së teozofëve të Hollandës. Në art, shep për kushtimin dhe askezën mjetet për të arritur të vërtetën supreme, kurse bashkëvendësi i tij, hiç më pak i njohur, janë torop për me simbolizmit dhe misticizmit zhvillon koncepcionin e religjoz dhe moral të pikturës. Yves Klein inspirohet nga mësimet e zen budizmit dhe mediton për energjinë jo materiale kozmike, që paracet një farë vazhdimi pikturalt filozofisë Bergsonit mbi intuitën. A i artin e trajton si shpërthim të pastër të vokacionit, një loj shpalje hynore. Kompozicionin e vetë më, jo, kompozicionin e vetë më të gudzimshëm, kozmogonia e bëri duke pikturuar me ndihmën e shiju dhe të erës. Edhe ideja e teatrit të botëror, thekson qartë, sakralitetin e simbolikës vetë. Shekullu yën, thot një shkrimtarë, në të gjithë lëmejnë të krimtaris, shënohet nga rritje e një simbolike përfshirëse të mendimeve dhe ndjenjave sakrale. Mirë po si që kemi parë, nuk është fjale asë për ndonjë një re e asë të përkoshme. Kemi të bëjmë me një gjendje të përhershme që rjedhë nga vetë natyre e artit. Në artin e vërtet, po përjashtua me sataren, gjdo gjë është pikërisht e këtilë, mbi racionale edhe sakrale. Ajo që në porosit dhe si në porosit arti është e pabesuesh me një loj si dhe porosia e religionit. Shikoni një afresk të vjetër japonez, arabesken në portalin e oborit Luanit në Alhambër, maskën nga ishulli Melanesian, valde fetare të fiset nga Uganda, gjyqin e të mershëm të Michelangelo, Gernikën e Picasso's, ose Dëgjoni misterin e Debussy's vuajtje e Jean Sebastianit, a një këngë shpirtërore të zezagëve, dhe do të përjetoni diçka po aq të pakapshme dhe përtej te logjikës së shqisave, sikur në urat. Mos nuk vepron njësoj në mënyrë irracionale dhe jo shkencore, çfarë do e artit abstrakt, sikur edhe e riti e religjioz. Në një farë mënyre, piktura është po e i rritë në pëllhur, kurse simfonia po e rritë në tone. Arti fillimisht nuk është krijimi të bukurës, sepse e kundrë të ajtë të bukurës nuk është e shëmtuara, por gjenjeshtra. Për maskat e atstekve, apër ato nga bregu i filldisht, ose për figurat e plota pasy të gjakometit, së mund të thuet se janë të bukurë. Mirë për po ato janë shprejhje një synimi autentik nga e vërtetë sepse në një mënyrë anë një tjetër paraqesin parandjenjen, ndjenjen ose asociacionin në ndonjë ngjarje e kozmike të lidhur me fatin njerëzor, ose thjesht ndjenjen e transcendencës. Kjo lidhje e branshme ndërmjet religjionit dhe artit gjeti shprehje edhe në një fakt. Ekziston mos profilja me qëllim profesionale në thonjza e artistit dhe pa pastërtia e shenjtë në thonjza një lloj i mosprofiljes fizike te disa rende religjioze, sidomos te hinduizmi dhe krishterimi. Në sytë e njerëzve të rëndomtë, artistët dhe murgjit janë të një rënje. Qoftë madje e qudichme në shikim të parë, në themelet e jetës e murgut e të bohemit, gjendet e njëta filozofi. Të murgu ajo shfaqet si betim, tek artisti si stili jetës, mirë po në të dy rastet, kuptimi sajësh identik Theksimi i kuptimit shpirtëror të jetesës dhe përçmimi i materiales, i të jashtmes i konvencionales për një religjion autentik. Dervishi, versioni i musliman i murgut, ad literam do të thotë lypës. Jetonin si zambakët në fush ose si zojq në mal. Ungjilli. Kjo kërkesë pa besueshme e religionit, hasi në mirëkuptim më të madhë praktik në mesin e artistëve. Tani mund të në duket fare natyrshme që religioni dhe arti në përshekuj kam patur fat të njajshëm ose të njëjtë. Në situatët të ndryshme, ata thua e patën të njëjtën mas të liris e të robris. Ka diçka nga liqëmëria kur në bashkimin sovjetik, zhvillimi jashtë zakonshëm i shkencës e i artit, u shoqërua nga rënia e theksuar e krijimit artistik në të gjitha fushat. Ndërkaq në mesjet, në, në pushtetin e kishës, gjendja ishte tërsisht e kundërt. Kur duhet të ballafaqohemi me një situatë të tillë, në themelet e sistemit në fuqi ne ndeshim një filozofi radikalisht angazhuar kundrejt religjionit, si për kraje fanatike ose si mohim fanatik. Pa marr parasysh tërku fizimet e mesjetës, atmosfera është e përmbushur me religjion dhe arti ndjehet në shtëpit vet. Anasjeltës, për kunder deklarimeve formale për lirin e besimit e të kriimit, filozofia ateiste dhe materialiste e gjvesh artin nga vrulli dhe liria. është në natyren e ateizmit të angulfat artin, si që është në natyren e religionit të inspiroj. Ateizmi e angulfat artin edhe kur është liberal, religioni e liron edhe kur është autoritativë. Kur papa Julius i dytë e dëboj në thonjë za Michelangelo në gjersa punon dhe në afresku në e Sixtinit, a i vetëm e detyroj në thonjë za ta përmbush fatin e vetë. Ndjekja shtetërore e artistit vazhdimisht ka qëllim të kundërt, ta detyroj artistin të ejdohër nga misioni vetë. Artistët nuk e ndjenin totalitarizmin e kishës në mesijet, e ndjenin shkenstarët, kurse me gjas shkenstarët në bashkimin sovjetik më spaku e ndjejnë totalitarizmin e pushtetit ekzistues. Në vlugun e inkuizicionit e të përndjekjes e shkenstarve të mendimtarve nga fundi mesjetës, shkolle e famshme italiane dha veprat e veta më të mira. Në Stalinin dhe Zhdanovin, shkenca sovjetike e realizoi rezultatet e veta thelbësore në lëmin e energjisë atomike dhe të kozmosit. Tërë presionin e mbajti arti sovjetik, me që duke qenë artë, i takon të një bote tjetër, një rendi tjetër të gjerëve. Kisha dikur përpikje që shkencën të bëj shërbëtore të teologjisë, në bashkimin sovjetik përpikjen që artin të bëj në shërbëtore të politikës. Kur një forum me autoritet pushteti shpal të vërtetëm, në thonjë zase, realizmi socialist, termi është i Stalinit, është drejtimi vetëm i drejt në artin sovjetik, atë botë Ky është diktat dhe paragjykimi i llojit të njëjtë sikur kisha nga lartësia e koncilit e vërteton në se toka është qëndra gjithësis. Vetëm se diktati pari drejtohet artit i dyti shkencës. Mirë po, para se ti e diktat, është një herë mos kuptim, ma dje mos kuptim i natyrshëm. Ateizmi asë një herë zdo të kuptoj në esencë artin, e religioni zdo të kuptoj asë një herë shkencën. Picasso do të shkojë në Bashkimin Sovjetik, por veprat e tij jo. Bashkimi Sovjetik i përqafoni det e tij ti politike, por nuk e pranon, nuk mund ta pranojë artin e tij, sepse arti, përkundër synimeve të vetëdijshme dhe bindjeve të artistit, mbetet ai që është një porosi sakrale, dëshmi kundër fundit dhe relativitetit të njerëzit. Lajm për një rend kozmik të gjërave, me një fjalë, një perspektivë kozmike e cila në tërësi dhe me së cilën pikë të vet e kundërshton vizionin e një kozmosi materialist pa Zot. Në esencë janë të njëjta shkaqe që në Bashkimin Sovjetik vonë në indeks romanet kristiane të Fjodor Dostojevskit dhe pikturat e bashkëvendësit të tij Mark Shagall. Në pësimet e Pasternakut dhe të Solzhenitsinit ka diçka tragjika por si pas logike së kundërt e Brunos dhe Galileut. Zhdanovizmi dhe inkuizicioni janë dukuri paralele, të një fare. Zhdanovizmi është inkuizicion kundër artistve dhe mendimtarve në emër të ateizmit shtetror, kurse inkuizicioni është zhdanovizm kundër shkencëtarve në emër të kishës si religion të organizuar. Zhdanovizmi është inkuizicion i kundërt